Më datë 10 qershor 2022, pronari Ali Krasniqi kishte aplikuar për leje ndërtimore të kompleksit të parë Lirimi 1. Leja ishte lëshuar bazuar në 2 parcela, Po086422 dhe Po086422 Në total, këto 2 parcela përbën një sipërfaqe prej 3171 metra katror. Prej kësaj hapësire ishin shfrytzuar për ndërtimin e përdhesës me sipërfaqe prej 887 metra katror dhe 6 katëve të para me sipërfaqe prej 1043 metra katror. Betimi për drejtësi ka tentuar të marrë një përgjigje përkënd nga pronari Ali Krasniqi, mirë po i njëjti nuk ka qenë i qasshëm. Bazuar në ligjin për ndërtim dhe rregullativat komunale, Lirimi 1 kishte arritur të merrte 6 kate banim duke u bazuar pikërisht në sipërfaqen e parceles me të cilat kishte aplikuar për leje ndërtimore, ndërsa pjesa e mbetur ishte dedikuar si hapësirë përbashkët gjelbruese dhe parking, por hapësira e mbetur nga Lirimi 1 nuk mbeti për shfrytëzim të përbashkët të banorëve. Pjesa e mbetur e këtyre parcelave u përdor për ndërtimin e Lirimi 2. Krasniqi kishte bërë bashkimin e 2 parcelave me të cilat kishte marrë lejen për Lirimin 1, kështu duke marrë një numër të ri kadastral prej 11704V0. Më pas, edhe kjo parcelë u nda në 2 pjesë në 11704V1 prej 1571 metra katror dhe 11704V2 prej 1600 metra katror. Dhe si përfundim, Krasniqi kundërligjshëm përdori parcelën e parë 11704V1 për të marrë kushte ndërtimore për ndërtimin e objektit të dytë Lirimi 2. Kësaj u shtua edhe një parcelë tjetër me numrin kadastral 08641V9 me 303 metra katror.